Ndryshimi mes militantëve të PS-së dhe militantëve të PD-së, t'i zem kështu, se këta janë patronazhistë që janë, po t'i zem kështu. Militantët e PS-së me militantët e PD-së, e di ku ndahemi? E di ku ndahemi? Unë dua të parën Shqipërinë, pasandaj partinë, kurse ju, patronazhistë e majtë, doni partinë, pastaj Shqipërinë, ju s'e doni fare Shqipërinë. Këtu është ndryshimi. Këtu është ndryshimi. Që ne duam Shqipërinë përpara, ju doni partinë të parën. Ne duam Shqipërinë të parën. Po, dhe është shumë e sigurt kjo. Dhe prandaj, ata militantët të PD-së që duan më shumë partinë, kur hynë që bëjnë la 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 la, dhe këta kanë mentalitet komunist. Unë prandaj quaj dhe këta militantët e PD-së që duan më shumë partinë, dhe që na sulmojmë ne nga njerë kur flasim, flas ore, se unë e dua më shumë Shqipërinë ore. Dua më shumë Shqipërinë unë ore. Jam antikomunist, dua Shqipërinë ore. Edhe me të këto skandale që bëjnë rilindasit dhe socialistët, dhe prap nuk lëviz peri. E lash me kaq, e lash sepse vetëm për këtë hyra, që të majtët duan më shumë partinë, duan të parën partinë, të djathtët duan të parën Shqipërinë. Dhe kanë familjen, adheun, Zotin, kurse ju jeni të pafe more, qelë banikër, ta them si, se jam edhe nipi Sali Petropapës, po ju jeni të pafe more, qelë banikër, ore qelë banikër, po jeni të pafe more, qelë banikër. Oj, oj, oj.